Dashur student, të dashur dhe të nderuar koleg, Universiteti Marin Barleti ju falenderon që jeni këtu të pranishëm. Ju uron gëzuar vitin e ri. Qënd ky një vit i mbar, është viti 2010. Marçi gjithë dhjeta, po keni mundësi, dhe dhjeta në të gjitha fushat e tjera të jetës. Kokteili është i hapur. Mendoni pak tani ata që janë në këtë moment, se sa të trishtuar janë që ne jemi këtu. Dhe në momentin që ata do vinë, ne do t'i lëmë me pjata bosh. Ata pastaj do ta kuptojnë gabimin që herë tjetër kur u thon hajdin në orën 7, mos të vinë në orën 10. I kërkoj dhe një gjë atyre që kanë timon makine. Kush ka timon makine, ke parasysh që të pije sa më pak se 2-3 litra verë. Dhe ata që janë mysafir, unë sa duash. Ata që janë mysafir të respektojnë ata që janë vëndalinë. Atëre, festa filloi, tu keni një koktejl, mund të kënaqeni, ani pini, kërceni, bëni çfarë doni.